Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në fshatin Mliz në njësinë administrative Gjinar, Elbasan, ku një 39 vjeçar me iniciale IT ka humbur jetën tragjikisht pasi u rrëmbye nga rrjedha e përrojt që kalon pranë fshatit. Ngjarja ka ndodhur të mërkurën, ndërsa 39 vjeçari dyshohet se po kalonte urën në momentin kur u mor nga prurjet e shtuara të ujit. Pasi ai nuk u kthye në shtëpi në drek, familjarët dhanë alarmin dhe nisën kërkimet përgjatë shtratit të përrojit. Pamjet e kamerave të disa bizneseve pranë zonës kanë fiksuar momentet kur 39 vjeçari është rrëmbyer nga rrjedha e fuqishme e ujit, duke ndihmuar grupet e kërkimit në përcaktimin e drejtimit të lëvizjes së trupit. Kërkimet kanë vijur gjatë gjithë natës nga ekipet e zjarfikësve dhe strukturat e emergjencave civile të Elbasanit. Trupi i pajetit të ndjerit është gjetur mëngjesin e kësaj të enjte, rreth 1 kilometër larg urës ku dyshohet se ndodhi aksidenti. Dyshohet se 39 vjeçari ka qenë duke kaluar mbi urë në momentin e fatkeqësisë, ndërsa prurjet e mëdha të ujit, të shkaktuara nga rreshjet e ditëve të fundit, e kanë rrëmbyer në mënyrë të menjëhershme. Autoritetet vjojnë hetimet për zbardhjen e plotë të ngjarjes.